Edhe pse situata në juglindje duket më e stabilizuar, pas përmbytjeve ka ende nevojë për ndërhyrje në mënyrë që të shmanget plotësisht vërshimi i ujit nga lumenjtë. Ministri i Mbrojtjes Pirro Vëngu bashkë me kreun e Emergjencave Civile Haki Çako dhe kryetarin e Kuvendit Niko Peleshi inspektuan situatën në fushën e Maliqit pranë lumenjve Devoll dhe Dunavec. Vëngu tha se rreziku ende nuk ka kaluar pasi reshjet do të vijojnë. Kemi edhe në zonën e Pyllit të Fazanëve, kemi edhe aty një dëmtim argjinature, e cila praktikisht vështirëson të gjitha prurjet që vijnë nga Dunaveci në Devoll. Ndaj dhe po bëjmë një rishpërndarje të forcave dhe kemi kërkuar dhe angazhim shtesë të forcave të armatosura, po vijnë mjete vetëshkarkuese që të ndihmojnë me volumet e mëdha që kërkohen për të mbuluar këto dëmtime. Do jenë ditë të vështira sepse reshjet do do rifillojnë. Toka është si sfungjer praktikisht edhe është e vështirë të punohet edhe në situata ku toka është shumë e pastabilizuar dhe e mbushur me ujë, gjithsesi po shtojmë forca në mënyrë që Maliqi mos të ketë problematikë në reshjet që do pasojnë gjatë javës që vjen. Ministri foli edhe për bllokimin e rrugës Qukës-Qafë Plloçë, pasi një sasi masive gurësh bllokoi qarkullimin. Ëm jemi në kushte ku jemi në gatishmëri, do shtojmë forcat, duhet të kuptojmë që kemi situata edhe të rrëshqitjes së dherave, të masiveve malore, Qukës Qafë Plloçë kishte një problematikë të madhe që na bëri të angazhohemi fuqimisht për të bërë një devijim në përmes operatorëve të zonës. Në fushën e Maliqit aktualisht janë mbi 270 hektarë të përmbytura, ndërsa fatkeqësisht u shënua dhe viktima e parë nga përmbytjet në fushën e Devollit.